Nga 4 maj, të gjithë shtetasit që vinë në Shqipëri nga Greqia dhe nga Maqedonia e Veriut, janë të lirë dhe nuk do t'i nënshtrojnë karantinës 2 javore. Urdhri i nxjerr nga Komiteti Teknik i Ekspertëve të Shëndetësisë për Koronavirusin, që mban datën 19 prill, e përfundoi afatin e tij këtë të hënë. Nga 4 maj, nuk do të ketë asnjë kufizim për shtetasit që hyjnë nga pika e kalimit kufitar të Qafthanës dhe nga pika e kalimit kufitar të Kapticës. Nga ana tjetër, burime zyrtare pranë Drejtorisë Vendore të Policisë Qarku Korç bëjnë me dije se gjatë 3 ditëve të fundit kanë hyrë nga pika e kalimit kufitar të Kapshticës 414 shtetas dhe 182 mjete, ndërsa nga pika e kalimit kufitar të Qafthanës gjatë 3 ditëve të fundit kanë hyrë 1483 shtetas. Duke u bazuar edhe tek vendimi i Komitetit Teknik të Ekspertëve të Shëndetësisë, të gjithë këta shtetas kanë qenë të detyruar të karantinohen për 14 ditë.